Pas shumë modeleve nga Toyota që ju kemi prezentuar javët që lan pas, kësaj radhe sjellim njërën prej veturave që vulosi cilësinë dhe cilësinë kësaj marke në mbar botën. Land Cruiser, I prodhuar për herë të parë në vitin e largët 1951, është seria më e gjatë e një veture të prodhuar ndonjëherë nga Toyota. Në vitin 2019, kjo vetur kishte mbi 10 milion shitje globalisht. E në botën e automobilistikës, kur flasim për një vetur të pathyeshme dhe që ka lënë çdo limit, Land Cruiser na shkon gjithmonë në mendje. Si nga pamja, ashtu edhe nga fuqia, kjo vetur është unike. E pa dyshim, I pa konkurencë në klasën e SUV-ve që të rreqin me 4 rrotë. Është vetur e fuqishme dhe shumë e qëndrueshme, ndërsa mund ta shohim që e përzgjedhin shumë forcat elitare të shteteve të fuqishme. E në vendin tonë, kjo vetur gjen përdorim në policinë e Kosovës, që është partner lojal I Toyotës që nga viti 2003, si dhe në shumë organizata dhe ambasada të huja që operojnë në vendin tonë. Ndërsa nëse flasim për cilësinë dhe jetgjatësinë e këtij modeli, mjafton të shihet se sa prej këtyre veturave janë ende në qarkullim, me disa mijëra kilometra të kaluara. Me mbi 65 vjet përvoj, unike në terrenet e vështira, Land Cruiser mbetet unik në kombinimin e cilësisë, qëndrueshmërisë dhe besueshmërisë së klientëve ndër vite, si dhe tashmë me teknologji të reja bashkohore po bëhet edhe më I kompletuar. Çdo detaj në Land Cruiserin e ri është munduar në përpikshmëri, duke filluar nga kabina e shoferit, e cila tashmë është më e ulur dhe e spostuar më në qendër, për të ofruar pamje më të qartë sa që dalim në off-road apo në terrene të vështira. E nga jashtë, mbrojtësi I parë dhe I pasëm janë larguar disa centimetra më shumë nga toka, duke I ofruar manovrim sa më të lehtë veturës kudo që jemi në rrugë të vështira. E për t'ju bërë rrugtimet e juaja të sigurta e të lehta, për kujdesin edhe sistemet e avancuara të 4x4 që janë ekskluzive vetëm për versionin premium. Multi-terrain select, pajisja që na mundëson të zgjedhim 5 opcione të vozitjes së veturës në off-road, varësisht nga terreni që përshkojmë. Crawl Control, sistemi që e mban shpejtësinë ulët të automjetit në terrene të vështira, në veçanti kur jemi duke zbritur poshtë nga ndonjë tatpjecë duke kontrolluar punën e motorit dhe të frenëve, dhe kështu liron vozitësin nga ngarkesa gjatë vozitjes. Kinetic Dynamic Suspension System, sistemi inteligjent për suspensionin e veturës, duke ngritur dhe duke ulur veturën varësisht nga nevoja. Body Angle Monitoring System, kamera rreth e rreth veturës për monitorim sa më të mirë në terrene të vështira off-road. Traction Monitoring, pajisje për kontrollimin e rrëshqitjes së veturës në vozitje jashtë rruge. Blind Spot Monitor, monitori për këndin e vdekur. Sistemi multimedial me GBL zërim, që edhe rrugët e gjata të jenë zbavitse. E këtë vetur mund t'a gjeni në Toyota Kosova, me një garancion 5 vjeçar pa limit në kilometra, si dhe 3 vite euro asistencë falas.
E çmimi paketës apo konfigurimit bazik të këtij modeli fillon nga 47.700 e shkon deri në 75, varësisht nga konfigurimi i pajisjeve.